Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradin e tha se qëndrimi i kryeministrit Edi Rama gjithmonë në përputhje me partnerët e tan, edhe kur nuk pajtohet plotësisht dëshmon për vizion. Ai sqaroi edhe deklaratën që pati bërë kur ishte kryeministër dhe ishte shprehur kundër Ramës për idenë shkëmbimit të territoreve, duke theksuar se në atë kohë ishte kundër kujdo që kishte këtë mendim, duke parë si rrezik për sigurinë e Kosovës. Rama ka një qasje në përputhje me aliatët tan, edhe kur nuk pajtohet me ta, është në mes i rasti fundit, është në vizion të mirë, nuk e them për hatër të ti, është në vizion, nuk shkakton pasoja, është prezent si në OKB ku ngriti të drejtën e Kosovës, edhe kërkesën për KFOR duhet ta sqarojmë se nuk kërkoi mandat të ri të KFOR-it për angazhim më të madh.